Unë jam Arta Marku dhe ju ftoj në bibliotekë. Të dashur miqtë të bibliotekës, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Gjegnishtja e standardizume ose drejtshkrimi i gjegnishtes. Ky është libri për cilin do të flasim sonte. E ka përgatitur për shtyp Mehmet Elezi, e kam të ftuar në studio. Zotë Elezi, mirë mbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë se gjeta. Faleminderit për ftesën. Gjegnishtja e standardizume në momentin e parë tingëllon si një tokfjalësh i pamundur, ndoshta disi që orientue, sepse kur ne përmëndin fjallën standart, kemi parasysht gjuhon, shqipen e standartizuar, normimin e saj, vendosën e saj për nga disa regulave cilat për një kohë të gjatë kemi qenë të detyruar me imponim t'i përdorim, por me sa duket bëhet fjallë për një standart edhe kur flasim për dialektet, pa edhe dialektet kanë nevojën ndoshta të standartit. Dhe gjegnishtja e paskësh standartin e saj, madje të hartuar dhe të miratuar shumë kohë më parë se sa miratimi standardit të Shqipes në 72-shin me Kongresin e Drejtshkrimit. Do flasim, do hyjmë në detaje librit dhe standardit të gjegnishtes, por përpara se shkojmë atje. Në fillim të parathënies, shkruani. Her pas herë thuhet se gjegnishtja s'ka normë drejtshkrimi. Sa herë kam dëgju apo lexu këtë pohim, jam habit me guximin e atyre që e shqiptojnë. Ju vetë keni vendosur të shkruani në dialekt në këtë libër, e erësojnë të vërtetën me qëllim, pyesni apo nuk e din. Ndoshta disa erësojnë të vërtetën me qëllim, ne nuk do merremi me ata, sepse nuk mund t'ua mbushim mendjen. Por do flasim për ata që nuk e din, që gjegnishtja pas kësh pasur standardin e saj. Pse një dialekt ka nevoj për një standard? Cila është historia e këti standardizimi? Kur filloj të punohej për të? Kur u miratua standardizimi? Si u përdor? Ku u përdor? Arta më lejoni një saksim për dëgjusit tanë, se ju jeni qartë. Unë nuk jam ku në standardit dëgjusit Shqipe, se disa sa herë shohin që unë flasë për gjegnishtën, thonë, me Mehmet Elezi do të shkatroj standardin. Unë e kam ndjerë në këtë libër, ku ju shkruan në gjegnisht, që ju s'keni asgjë kundër standardit. Të flasim për të gjë pak më vonë. Unë jam ndërmbrojtësit më të flak të standardit të sotëm të gjuhës Shqipe. Por ka mbrojtje, duhet edhe dish të mbrojsh. Ka mbrojtës që nuk duhen me lëviz as presjen standardit sotëm. Por është një gjë pa kuptim, sepse zhvillimet e këti fillim mi vjeçari për shqiptarët kanë qenë shumë një lëvizje shumë e madhe, një dinamikë shumë e madhe, pa hyrë në holësi, tashti gjithë treva që flasin Shqipe dhe që janë për Shqiptarë komunikojnë, duhet të gjenë veten sa më shumë, globalizmi, dhe aje që është më rëndësishme, ja ky standard që është sot, kur u miratua atër, u miratua në diktim pa pas të drejt të thuash asë një mendim ndryshe, asë kush ndryshe. Kështu që në të gjithë jetën shoqërore, shoqëria shqiptare këtu dhe shoqëria shqiptare në rajon, reformohen çdo ditë. Vetëm për gjuhën shqipe janë të përsisht fanatik. Por duke mbajtur të mbyllur, të ngrirë, unë nuk mendoj se mbrohet një standard as një qenie gjallë. Gjuhën shqipe është qenie gjallë. Atëherë, duke e reformuar, unë jam që bazat e këtij standardi që përbëhen nga dialekti toskërisht, të mbahen, të ruhen, të mos preken. Por të hapen, të bëhen më të çlirta për të thithur pasuritë e tjera të gjuhës shqipe, për të thithur në mënyrë shkencore, pasuritë e përjashtuara për shkaqe jo gjuhësore, dhe për ta bërë më vital, për ta energjizuar, po përdor një fjalë që nuk është plotësisht shqip, këtë standard. Se nga njëherë disa fjalë që i formojmë jo duke u bazuar tek shqipja e mirëfillt, do t'i përdorim, siç janë përdorur, edhe në këtë libër flitet për fjalë të huaja. Kështu që janë të pashmangshme. Pa diskutim, është e pashmangshme. Gjithmonë anglishtja 40% të fondit të fjalëve i ka latine, për shembull, s'po hyn shumë hollësi tani së shtasi. Kështu që është krejt normal të përdorim, përdorim aty ku nuk mund ta përdorësh fjalën shqipe. Do vi momenti të flasim edhe për këto gjëra duke u mbështetur pikërisht te libri juaj, por tani të flasim pak për historikun e këtij. Po, se nuk ju përgjigja pyetjes tuaj tamam, po të kthehemi tani. Gjegnishtja ka pas një standard. Standardi i parë, po e quaj kështu, është i Komisisë Letrare Shkodrës në luftën e qysh kohën e luftës parabotërore, i bërë me mbështetjen e austriakëve, ku kanë marrë pjesë akademikët që e kishin apo se kishin të titull mendjet më të ndritura intelektuale dhe advetare të gjuhës shqipe nga jugu dhe nga veriu i Shqipërisë, që nga Gjergj Fishta e me radhë. U bënën kujdesin e austriakëve,
Austro-Hungarisë dhe aty kanë marrë pjesë dy albanolog nga më të shquarit, edhe sot e kësaj dite mbeten, Maximilian Lamberts dhe Nati Gail. Tashti, ky nuk u standardizua si gegnisht. Kjo është interesante. Qysh aty u bën në Shkodër, standardizimi u bë u quajt i gjuhës shqipe dhe u zgjodh si bazë dialekti i Elbasanit, me si një pikë lidhëse midis gegnishtes edhe tosnishtes, që mos me met hatri kur janë spal, dhe më i hapun për të dy, domethënë me thife dhe vlerat e gegnishtes e tosnishtes. Dhe këtë e pranuan shkodranë të parë që ishin, si me thonë, ishin në majet e kulturës shqiptare në atë kohë, me fishtën, me mjedën, me lugjura kuqin, me kështu me radhë. Ky standard, që nuk ishte i përkryer dhe nuk ishte i përfunduar për bazat e tij u hodhën, ka mbijetuar në kohën e Zogut, më pas, u mbijetoi dy luftrave botërore, u mbijetoi sisteme të djathta e të majta, deri në 45-ën që u ndryshua me një urdhër politik. Pra, kjo ishte arsyeja e që kur shohim sot dokumenta zyrtare të kohës së Zogut, ato janë gegnisht, pas kanë qenë të mbështetura në një standard. Pikërisht, bile kam lexuar se njerëzit që nuk i njohin një problem dhe flasin, bëjnë keq për veten e tyre. Kam lexuar thonë që ai standard ishte sepse ishte Zogu mbret. Jo më zotni kur është miratuar, ai Zogu ka qenë një ka qenë s'ka qenë 19 vjeç, 18 vjeç dhe s'ka pas të bëj fare me atë punë ai, po ishte i tillë dhe ishte që shërbente gjuhës shqipe kombit shqiptar. Dhe është interesante, austriakët pikën e dobte kanë pas të Shkodrat e të mësujmë shumë polësi të katolikët të katolicizmi i Shkodrës, e me gjatë edhe austriakët, si edhe shqiptarët e vërjut, ishën dakor që të bjet në qener i Elbasanit. Kjo është standartizimi parë, nësa standartizimi dytë, që është më shkencore, më i plot, është kjo që keni ju ndurë, që kanë bërë akademiket e Kosovës, edhe të hapsirave tjere shqiptarë. Ama është standart mirë filli në bigegnishtën, pra nuk është në kuptuar, pra nuk është punuar për të në kuptuar një standart të shqipes. Jo, këtu është e bukura. Ky ata në fakt në atë kohë ki parasysh, nuk ishte miratuar as standardi që kemi sot, as ky. Dhe ende flitej kush do jetë baza e standardit. Shifej që do ishte toskrishtja në Shqipëri për arsyet që dihen. Por ende nuk ata nuk. Sepse jemi tashmë pas 45-s apo jo? Po, pas 20, po si, po si, pas 45-s, po si. Ata umblodhen dhe bën një standard akademiket me krye Idris Ajetin, bën një standard që kishte bazë gegnishtën, së mund të bënë ndryshë se ata ishin në Kosovë, por ky standard me bazë gegnishtën është aq afër të skrishtes, sot, dhe aq afër këtij standardi sotëm, sa po të heqim tri grupimet kryesore, që është grupi UE, që ata kanë, do të thonë që standardi ka UA, punuar, për shembull, ata thonë punue, po të heqim atë që quhet rotacizëm në dhe R, për shembull, rana, rëra, që ata thonë rana, dhe po të heqim ndryshimin midis ës hundor, as hundore, a dhe ë, për shembull, nana, nëna, gjithë tjerat janë si standardin e sotëm. Ata kanë bënë një lëshim të jashtëzakonshëm. Ata e përgatitën si projekt për standard të gjuhës shqipe në vijim të Komisisë të Shkodrës. Por ai nuk u në kohë Tirana po punonte, Tirana zgjodhi atë rrugë që u ndoq dhe ata e pranuan plotësisht standardin që u miratuan këta. Zoti Lezi, më duket shumë interesante një fakt që kemi standardin e shqipes, është punuar në fillim të shekullit për standardin që folët që kanë marrë pjesë austriakët, është ky standard i gegnishtes, nuk e kam dëgjuar ndonjëherë të fjalëshin standard i toskrishtes. S'ka nevojë standardi i toskrishtes, është ky standardi që përdorim ne, ky është standardi zyrtar, se ky është i toskrishtes. Sigurisht ka marrë element prej gegnishtes, element dytësor, por në thelb ky është një standard i toskrishtes. S'kish nevojë, çdo standard tjetër të skrishtes është një copy paste e këtij ose më ndonjë ndryshim shumë të vogël. Kur normohet një, unë e kuptoj shumë mirë që të normosh një gjuhë është domosdoshmëri. Sepse duhet unifikuar gjuha, në mos për tjetër për shkresat zyrtare duhet të shkruan një lloj. Por duhet normuar dialekti sepse ka nën dialekte. Le të flasim pak për nën dialektet e gegnishtes. Për afërsin apo për diferencat. Në momentin që u hartua gegnishtja e standardizume, a kishte një prej nën dialekteve që u prioritizua në krahasime të tjerat? Dhe pse, nëse ishte kështu? Siç dihet, Shqipja ka dy dialekte kryesore, disa herë gjuhëtarët i kanë quajt krye dialekte, ato që ne sot i quajmë tosnishtja dhe gegnishtja, dhe që nuk kanë ndryshime thelbësore,
sepse janë gjuhë shqipe, janë si dy, unë e kam thënë dhe e them shumë, janë si dy mushnitë gjuhës shqipe. Këto dyja kuptohen fort mirë dhe gjuhëtarët, nuk po them çfarë themin e shqiptarët, por gjuhëtarët e huaj, albanologët më e kanë krahasuar, Pederseni, për shembull, të tjerë kanë thënë që ndryshimi midis tosnisës dhe gegnisës është si midis frëngjishtes së Marsejës dhe frëngjishtes Parisit, etj. Pra kuptohen fare mirë. Kjo është krejt e qartë, një që s'kemi problem të mikë. Tani vim të nën dialektet. Është krejt normale që çdo gjuhë për dialekte ka nën dialekte. Gegnishtja ka 4 nën dialekte, tosnishtja ka 3 nën dialekte. Me që janë 3 tosnishtes, për i them të para, që janë është labrishtja, qamërishtja, dhe e folmja që shtrit në Shqipëri një juglindore që përfin Përmet, Korç, Kolonjë, një pjesë Beratin e tjerë, që quhet tosnishtja. Për e kësaj pasaj është marë tosnishtja e gjitha. Kështu që janë 3 nën dialekte. Nësa, gegnishtja që më pyetët ju ka 4, të cilat janë shkodranishtja, naturisht në dialekti më i lëvruar. Sepse edhe është shkruar. E dyta është kosovarishtja, që përfshin edhe të formën e Marsis Gjakovës, Tropojës, të Hasit, që janë knejk në pjesën në atë qurë Shqipëria Lundineze. E treta është e formëja e trevave të Dibërës, Tetovës, që shtrit dhe i tenë Macedoni, që e bënd diftongimin shumë, për shembull, ju kujtoj dhe grupi Elita 5, Mojsajzez, po? Dhe e katërt është kjo në dialekti Shqipënisë mesme, që se në formë, le themi e Tiranës, Elbasanit, Durrësit e këto. Të është pse duhet një standardizim? Duhet një standardizim sepse ka një prirje, nështë të dojë këtë e me pa, po ka një prirje me gjallurë gërgrishë, është krejtë normale, gjithkush në një vend të lirë shkru në dialektin që donë, në gjurë që donë. Por ka që duhet me shkru një gegnishtë të kuptushme për gjithë geget, dhe jetë shkru si Tiransit, për shemë, ty nuk të kuptonë në Kosova, për nuk të kuptonë në Shkodër. Unë mendoj në fakt se, ndoshtë edhe nga që kam jetuar këtu, lecisht mund i kuptoj Tiransit, apo Ilbasansit, apo Shkodran, ndoshtë edhe Kosovarët, për pak më të vështire kam të kuptoj të dialektin gegnishtën e Dibrës. Po, e saktë. Nuk kuptoj pse ka më të vështira të ta kuptoj. Sepse ka diftongimin, i ndronë zonore. Jo sepse është shkruar më pak. Edhe këto ndikojnë. Por, për shembull, edhe të shumë, në përgjithësisht nuk kam lexuar, mund të ketë, po unë nuk më rastis me lexuar shkrimin dialekt, në këtë dialektin, po e quaj Dibranqe, se nuk është vetëm Dibrës, po për shkurt, po bjem dakord që ta quajmë Dibranqe, po merrem i vesh. Por e ka të vështirë se, për shembull, si e majrë, thonë ata. Mirë, e ka anglishtja sa dush, por ne në Shqipë, me që kanë vetëm ata, nuk në është mësuar veshë. Por më saro, edhe Tiranqe, edhe Shkodanisht, edhe Kosovaresht, ti e kuptonë të folë me mirë, por kur vjen puna, po të të shkruin, ashtu, ngecë pak, se dysh është në shkrim. Kështu që duhet... Më vjen shumë e çuditshme që, sepse unë e di që Shqipja ledzohet si shkruat, pra shkruat dhe ledzohet një lojë. Po, kjo është parimi fonetik, po, kjo është për standartin. A vetëm për standartin? A është për standartin, se pasaj dialektet kanë liri e në dialektet se cili si pas qefi ti. Por një dialekt duhet të kesë standartin e ti, se për shemull, ja të marrë një folje, për shemull folja me qenë. Në Tiranë thonë, kam qenë. Në Shkodër thonë, kam kenë ose jam kenë. Në Tropojë, në Kosovë, thonë, jam kanë. Në kush mund të të kam kanë, për kërësisht jam kanë. Në Dibër, thonë, kam qanë. Tashti, këtë e në dialekt, tashti, a duhet një që të merë në vesh gegët, në dikush që dhe me shkruë gegënisht, duhet të bëj një përzjedhe, dhe cilë është përzjedhe që kanë bë edhe në këtë libën, aje që është ma përbash përgjithë, cilë është edhe që është ma afrëtosënishtës, ma përbash është me qenë, kam qenë. Ti nuk posajon se për gjithë Shqipënia mesme e përdorë këtë. Atër veje këte. Kështu që një standardizim është mirë që të kuptojnë gjitha të që janë gegë, por nërko, kjo është një shpëtim edhe për shkrimtarin nëse do të shkruajnë gegnisht. Sepse sa ma në nën dialekt të shkruaj, aq ma shumë ja kufizon vetës lezusin. Pra me sa kuptova unë, prioritizimi në përcaktimin ose në standartizimin e gegnishtës ka qenë Shqipëria e mesme, ndoshta edhe për shkak të hapësirës gjeografike më të madhe apo jo? Jo, nuk besoj. Ata janë nisë nga një kriter që është kriter i qartë, kanë zgjedhur ato forma që janë më afër tosnishtes. Kush ta ketë? Në mënyrë që ai lloj standardizimi të ishte shumë më afër tosnishtes ashtu siç është. Një hapësir më të gjerë. Po, absolutisht, që të ishte i kuptueshëm për gjithë popullin shqiptar. Domthonë për gjithë shqiptarët kudo që janë. Zotë Elezi, si normohet një dialekt, pra si punon grupi punës, mbështetet në mënyrat
që janë përdorur, pra në mënyrën se si janë përdorur, apo vendoset një rregull i cili imponohet pastaj për të përdorur? Të them drejtën, nuk jam marrë tavan me këtë punë dhe ka dhe disa truke teknike që i din më mirë specialistët që janë marrë me këtë punë, por ajo që është e rëndësishme caktojnë disa parime, disa kritere, parime ose edhe kritere gjyqësore ku vjen puna. Për shembull, ta zëm që në fillim, me që flasim për normim për këtë standardizim të gjinishës. Shtrohet pyetja, do japim përparësi një nën dialekti, apo do zgjedhim format që janë të përbashkëta për të katër nën dialektet mundësisht dhe që janë shumë afër të snishës që të shërbejnë të kuptjet e kuptueshme për gjithë. Unë mendoj që dhe përshtypja ime është nga që kam patur dhe kam shkruar në parathënie që atë nis nga ky kriter, nuk se po nisësh nga kriter tjetër do vinë kosovarishtet. Aty. Nuk e kanë bërë kosovarishtet, absolutisht. Format e kosovarishtet janë. Edhe pse është bërë atje në fakt. Do është bërë atje, ata kanë punuar me një ndjenjë përgjegjësie të jashtëzakonshme, me një ndjenjë përgjegjësie kombëtare si shqiptar, si adetar, edhe njëkohësisht edhe si studiues, si dietar, si shkencëtar, le të themi ne. Kështu që ky është kriteri, do të përcaktojnë disa kritere pasaj u përmbahesh. Lexoja librin dhe mendoja që është shumë e çuditshme, një grup pune niset për të vendosur disa rregulla dhe nuk i shmang përjashtimet. Këtu flitet her pas here për përjashtime, në çdo gramatik në fakt. Gjithmonë ka përjashtime. Ndërkohë që po mendoj se mund të ishin fare të shmangshme. Për shembull, kur flitet për ndryshkimin e ës, në libër thuhet që duhet të shkruhet djal, gjum, kal, por lum. Ky është një shembull, po ka dhe shembuj të tjerë. Unë nuk e kuptoj pse jo edhe lumi me ë në fund të shkruhet, pastaj theksohet apo jo, diskutim tjetër. Por pse nuk ka përjashtim të përjashtimeve, në mënyrë që të jetë më e lehtë për të shkruar, për të kuptuar, për të pranuar. Po, ky është problem shumë i drejtë sipas mendimit tim. Kemi dy raste përjashtimes. Në këtë libër që keni ju nduar, atë ishte fillimi dhe ishin disa forma që përdoreshin paralelisht. Dhe ata nuk donin me marrë vetë përsi për gjithçka dhe kanë lënë disa gjëra thona të dhe në parathënien e tyre, t'ia lëmë kohës dhe cili të mbizotrojë, cila formë mbizotrojë, ajo në një shikim të dytë le të standardizohet. Por standardi sotëm që kemi në përdorim ka një numër shumë të madh përjashtimesh dhe po përdor një fjalë inkonsekuencash. Pra nuk i qëndrojnë asaj që vendosin vet, nuk i qëndrojnë. Marrim tek sepse ndoshta është vendosur në mënyrë artificiale, ndoshta. Shumë gjëra po. Shumë gjëra. Sigurisht ky standard ka vlera shumë të mëdha, por shumë gjëra janë vendosur në mënyrë arbitrare, subjektive, artificiale. Ja po bëni shembull që kupton gjithkush për standardin e sotëm. Kemi dy emra, antar ose e përdorim edhe si mbiemra, antar dhe amtar. Antar një partie ose ky njeri antar i kësaj etj. Antar është formuar po nga ana me në fund plus tar dhe shkruhet anëtar. Amtar gjithashtu është formuar nga amë, që është njësoj si anë me plus tar dhe ajo shkruhet amtar pa. Jo, jo. Nuk ka shqiptar që mund ta kuptoj pse ajo shkruhet amtar dhe kjo shkruhet anëtar. Për të rrit huajt pastaj sa si të bëj. Pastaj disa dualizma po quaj që janë lejuar kot në standardin e sotëm. Sot po lexoja diçka dhe e kam të pres një fjalë që më doli, patkua dhe potkua. Tash ti vendose çkretën, pse i le të dy format? A janë të dy? Të dy format, po vendose se s'po vendos në gjë të madhe. Shqiptarët nuk fiken dhe po i the potkua, edhe po thu patkua, nuk pse as gjë gjuha shqipe. Aq më tepër kjo është një fjalë slave, po ka hyrë në përdorim tani skemi tjetër e mbajmë. Kështu që këto lloj dualizmash ose këto lloj përjashtimet që thonë ju vendoset sipas mendimit tim siç e gjykoj unë për dy arsye. Ndonjëherë kur janë gjërat ende të paqarta, edhe i lihet gjuhës të bëj udhën e vet, mëse për sforcumet, mëse dhunosh. Pastaj harrohet edhe nuk ka kongres të dytë drejtshkrimi ose mezi e presim ndaj nuk vjen kurrë. Le të themi, le shpresojmë që jo. Ose bëhet kur janë bërë gjërat jo fort studiuara, shumë gjëra siç rastet që sova. Po mendoja tani që ju përmendët shembullin e patkojit ose potkojit, që është një fjalë slave, nuk e dija. Nuk e kuptoj se pse për fjalë të tilla, për objekte që tek e fundit janë përdorur, ai nuk ka ardhur kali nga një vend tjetër. Kali ka qenë një kafsh e përdorur shumë familjare. Pse ne kemi nevojë për një fjalë të tillë? Ta marrim, ta huazojmë, nuk e kemi fjalën, apo është harruar fjala, sepse kjo farimir mund të ndodhë të themi në termat e filozofisë, nuk kemi, filozofia nuk lindë në Shqipëri, por pse për fjalë të përdorimit të përditshëm? Arta, ne më vjen keq ta them,
jam marrë me këtë punë, sa jam marrë dhe kam disa botime për këtë, edhe libra. Nuk akademia jonë, të cilët i respektoj, i kam pas profesorë e tjerë, por kjo s'më pengon të them ato gjëra që nuk janë bën. Nuk është marrë asnjëherë seriozisht me këtë punë, por çikosh fjalë, un kam një libër tjetër, Dritie në fjalorët e akademisë, është botuar para një dy vjeshaj. Aty gjen mirë fjalë po të kuqe që thoni, po gjen fjalë slave ose greke që përcaktoi një objekt ose një veprim, për të cilin ka të paktën 10 sinonime në gjuhën shqipe, aha, dhe këto 10 sinonime nuk vijen ose vijen vetëm disa prej tyre. Dhe i jepet përparësi fjalës greke apo fjalës slave. Unë nuk them se ata e bëjnë se duhet të favorizojnë grekët ose slavët. Por nuk e kanë njohë gjuhën, nuk kanë fjala dhe humbet e vjetra dhe po humbet, po duhet ta kërkoj dikush. Pastaj un jam një njeri që në fund të fundit nuk jam gjuhëtar profesionist. Megjithëse e kam ushtruar këtë vet. Un jam njëri letrave, un jam shkrimtar dhe jam marrë edhe me gjuhësi. Por në radhë parë un jam marrë me letërsi, për shembull kam botuar 12 romane dhe i tash gjëra të tjera. Por kur un i gjej po akademikët e gjuhëtarët profesionistë që s'kan asnjë punë tjetër, që kanë arkiva pa fund dispozicion, që paguhen për atë punë, si po gjinë. Më duket se shkrimtarët në fakt më shumë e pasurojnë gjuhën se sa gjuhëtarët vetë ose studiosit. Pa diskutim shkrimtarët, po sikosh un kur e marr me fjalorin e gjuhës shqipe, 2006-ën që është botuar, kam punuar shumë për ai mund të prej ai fjalorë, më nuk e mbarova punën për një arsye se mu afru një shërbim jashtë Shqipërisë. Por kam pa që shkrimtarë që pasurin gjuhën e sotmit, për faktikisht bëjnë vetë censurë, shumica dërmuese. Dhe vuaja, i kërkoja si disa emra të respektuam, që i dua dhe që shpresoja se për gjej fjalë për me i fut aty, shumë vështirë gjeja. Kanë frikë, sepse ndosha lexuesi do të largohet, nuk e kupton fjalën dhe ikën. Saktësisht, por unë po t'jap një shembull. Kam lexuar në një intervistë Solzhenitsinit, ishte kur ishte gjallë, e kam lexuar jashtë kur isha njëherë, edhe thoshte që për romanet e tij, për të futur fjalë që nuk i kanë fjalorët e gjuhës së tij, gjuhës ruse, të cilët janë shumë më të mëdhenj sigurisht. Thot, edhe krijo, kanë fjalë jashtë? Po, absolutisht. Krijova, thot, një fjalor timin, çdo fjalë që më kujtoje dhe krijova një fjalë, tash nuk e mbaj mend se më sa fjalë, por një fjalor të plot, pa ka shumë të tin, me fjalë që ti përdorte, kur të kujtohet dhe kur të mos kujtohet të hapte atë fjalorë të përdorte. Sepse shkrimtari i madh nuk vetë censurohet, nuk tremet ka lexuesi. Ai e lëshon gjuhën si lum, derdhet. Por çka është Kadaren, për hir të vërtetës, është shkrimtari me gjuhën më të pasur. Mm-hmm. Po, megjithatë Kadaren mund të bënte shumë më tepër, ndoshta, por është shkrimtar me gjithmonë ka fjalë që mbledh ku arrin ti. Fjalë vitra, po edhe ai ka krijuar fjalë, po, gjithashtu. Këtë desha me thonë, ka fjalë që i mbledh, por më shumë ka fjalë të krijuara prej tij sipas digjësive të gjuhës shqipe, por ne kemi edhe ato pasurë mjaft gjuhën shqipe, por ka fjalë gjuha, ka fjalë pafund. Ju më përmendat që para të temat kështu filozofike, të shkencave eksakte. Ne i kemi, por nuk është rasti tash të përkryer në këtë. Gjuha shqipe i ka pothuajse e sigurt që pothuajse të gjithë terminologjinë e nevojshme të shkencave, të teknologjisë e tjerë, i ka pothuajse të gjitha të gatshme. Unë i kam në një libër tjetër dhe i kam përfshirë në fjalor të gjitha këto. Por nuk merret kush me këtë punë dhe gjejnë më të fshat. Ti po shikosh, më vjen keq, edhe gjuhën e sot, me për shembull edhe gjuhën që përdoren zyrtarët e shtetit, domos do përdoren fjalë të huaja. Thoshte, thuaj gjatë kështu komunikata për kundër Covidit, fatalitetet. Po ç'është kjo fatalitet? Është një diskutim shumë i gjatë dhe do të na largoj shumë nga diskutimi. Po, politikanët e sotëm nuk kanë asnjë lidhje me gjuhën, asnjë lidhje organike, nuk kanë asnjë pasion, asnjë dashuri. Nuk mund të presim nga ata. Unë po flisim tani për fjalën dhe më shihem me këto të qëndrojnë pak, kam bërë një intervistë para një jave për Ricard Larjen. Dhe më kujtuaj që kur e kam intervistuar, edhe në biseda të ndryshme, kam zbuluar një pasion të jashtëzakonshëm që ai kishte për gjuhën. Epa, ishte aktor, e megjithatë kishte një pasion për gjuhën, dhe ai më tha, po më flisë për fjallën pjatë, tha ne në veri e njojmë fjallën pjatë, dhe sot fjalla pjatë përdoret. Gjithashtu një dhe fjalla qini për të njëjtin objekt, ama ne kemi një fjalë të vjetër, thaj, për pjatën, që quhet blur. Më është ngulitur në mendje kjo. Blur? Blur. Me sa duket pas kështjën, pjata e drujnë që është përdorur më përpara. A, diçka është kjo?
Kjo vjen nga bilur. Bilur është një lloj bile, bile I thonë edhe syzeve të vjetit, u thoshin bilort. Nga biluri është një lloj ndoshta diçka midis, nuk e di saktësisht, por diçka midis porcelanit e qelçit, ndoshta është si më thënë një element që përdoret për syze, për shembull, është përdorur dhe është përdorur për pjata. Dhe nga kjo vjen nga bilur. Edhe kjo nuk është çka e bukur, nuk e kam dëgjuar, por çka në fillim mendova mos është fjala blud, blud është nga slavishtja, është për enë të drurit, dhe nuk është shqip dhe s'kem se ta përdorim për vërse në kontekstit caktura, por blur që nga bilur. Bile. Mundet që t'jithë dhe bluda, mundet këtë pasur e fjallën bluda, ndështë unë e kam fiksuar gabim, por... Në qëfës është blud, nuk është shqip, është kretë e qartë, është slavisht, okay. është slavisht dhe duhet shmanga, nuk ka arsim në ta. Në qëfës është blur, është nga turqishtja, sigurisht mund të jetë, ne kemi marrë me turqishtës, mund të ketë në origjinë persishtë, atje do të parë, atje nuk është gjë që zgjidhet. Si thash, është një këngë e Shqipërisë mesme, po më kujtohet e dëgjonin kur isha student në atë që quhej Radio Posta. E jemi dhe thoshte, me atë dur si biluri, e kënonte, mos gabohem, një Agim Hoxha ka qenë një këngëtar. Pra biluri është një element, thash, një element I çmushëm për pjatat, për qelçet, për ndërtimin. Cila do të jetë? Po, në fakt të flasësh për gjuhën ose për etimologjinë e fjalëve është një diskutim shumë I bukur, por ne do të kthehemi tek standardi I gjegnishtes. Do ndalim tek një element të cilën e cekam pak më parë, ndoshta ka diçka më shumë për të thënë. Sepse në momentin që lexoja, siç edhe u tha, mua më duke sikur po lexoja standardin e Shqipes në fakt dhe jo standardin e gjegnishtes. Jo në çdo moment, por në shumë detaje. Faleminderit shumë, saksisht ajo. Për shembull. Ajo është një standard I Shqipes. Flitet për shkrimin e zanores ë. Këmish përcaktohet këtu. Këpuc, këndoj dhe jo këmish. Gegët nuk thon këmish, thon këmish, ama e shkruajnë me ë. Thuhet duhet të shkruhet burr, djal, kal dhe jo burr, djal, kal pa a në fund. Në toskrisht ëja është e zëshme. Një tosk thot burr. Po. Ndërsa një geg thot burr, ëja është e pazëshme. E megjithatë, rregulli thot që ëja duhet përdorur. Po. A ka hendek themelor midis? Themelor midis standardit të gjegnishtes dhe standardit të Shqipes. Dhe çfarë mund të bëjmë pra, të kalim tek ajo që tham pak më sipër, reformimi, që ju e përmendën në libër, reformimi I standardit pa e cënu bazën. Po. Vim tek këto preshtik, tek këto që thatë ju që janë bërë lëshime në këto ët e disa tjera që sollët ju. Kjo lidhet me atë që gjyhtarët akademikët kosovarë kanë synuar të bëjnë kompromise të mëdha në mënyrë që ky standard, nëse do miratohej, të ishte I kuptueshëm dhe I qartë dhe shumë I afër të ndjente aty të kaj standard të gjente veten maksimalisht, edhe Çami, edhe Arbanitasi, edhe Arbresht e Italisë, shqiptarët që flasin dialektin tosk në kufit e shtetit po se po. Kështu që në këtë kuptim, se gjegnishtja për shembull nuk e ka fare po ta marsh hol, ën e pasë nuk e ka. Nuk ka fjalë të gjuhës geg, të dialektit geg, më falë, në fjalë të gjuhës shqipe, në dialektin geg, që ka ën. Dhe ky lëshim është bërë qysh në kongresin e manastirit, fishta të tjetë, kanë bërë këtë lëshim, kanë panuar shumë ën, pikërisht për ta afruar sa më shumë të fishtë. Gegnishtja, aty ku tosnishtja ka ën, në fund fjalës, përdor zënorën e gjatë, për shembull, burr, a e thot burr, nuk thot burrën, por e zgjat un edhe Aha. kuptohet me në të sërish përgjigjet njëra. Po kthehemi tek ajo. Nuk ka asnjë konflikt midis dy dialekteve të rëndësishme në një, ose le të themi në një ndarje në një hendek. Ata kanë punuar shumë për të afruar dhe edhe sigur ky dialekt, ky standard të ishte miratuar, do ishte shumë I afërt, shumë I dashur për të gjithë shqiptarët. U miratuai tjetri, rëndësi ka që është një dialekt I gjuhës shqipe, që është ngritë në lartësitë e standardit, rëndësi ka që është gjuhë shqipe, por rëndësi do kishte që të hapet dhe të pasurohet me vlerat të pafundme të gjuhës shqipe që janë shkelur, janë lënë për arsye, janë lënë për arsye jashtëgjuhësore. Është keq, është shumë e dhimbshme, por arsye politike. Po arsye politike me fjalë, thuaj, është në shpejimisht, unë kam tek libri gjuhën shqipe në bunker. E kam me citatë. Por si ne kemi folur shumë kohë. Kemi folur, po faleminderit shumë, ka qenë një intervistë shumë e bukur dhe më keni bërë pyetje shumë të bukura. Atëherë, më kanë kam
mbërsa shumë të mira me ju si vitë me bashkunu me shumë knesime, ju në gjithë të kohë. Edhe aty ka citatet të politikanëve të kohës që thoshin gjuha letrare, se kështu që e gjuha letrare, në fakt do të thënë gjuha standartizuar, ja gjuha letrare, sa është term tjetër ai, gjuha letrare do jetë gjuha e atyre që banë luftet shërimtare, do jetë gjuha e fitimtarve. Dhe në syrën atyre, luftën e këshin bërë vetëm ajo quhet zona operative, sa, se ka një numër, s'po kujtoj tani, edhe të tjerë duheshin për ashtu, ishte edhe për çarse, ishte edhe fyese, po e lam atë mobil. Lexoja një poezi të Martin Camajt, tani unë nuk e di nëse kur botohet një libër sot është grafikisht ashtu siç Martin Camaj e ka shkruar, por besoj se është një përpjekje për të qëndruar besnik mënyrës së ai shkruante. Shimbi Lum më duket se titullohej poezia dhe ai thotë shpirti zdon dhimba, trupi lyp gjum. Ai fjalën lum e shkruan pa ë në fund, ama dhe fjalën gjum e shkruan pa ë në fund. Me sa duket nuk është pra e ka pasur intuitiv përdorimin e standardit të tij. Sa më është ndër shkrimtarët e pa këtë fare që ka qenë edhe shkrimtar i mirë, edhe gjuhëtar i mirë. Ai ka bërë një gramatikë gjuhë shqipe etj. Por ai është ajo që thot ju, e ka intuitiv. Ai thot gjum, nuk thot gjum. Dhe ai kështu është kështu, ndërsa sot është e në poezi në fakt dhe qëndrojnë nga njerë të shmangjet nga stërë. Poezi pasaj banë për arsye rime, për arsye ritmi, banë shumë, pa ai kështu ka përdorë në atë kohë. Sigurisht ai nuk është, ai ka pas një standard në kokën e ti, edhe një standard të përpunuar, ai nuk është, e formi e ti nuk është thjesht, është mafër shkodranishtes, por nuk është thjesht shkodranishte, ose mafër të formës dukagjinit që hynë të shkodranishtja edhe jo, por është mjaft e përpunuar e Camajt. Është mjaft e përpunuar. Po, po. Shpesh kam dëgjuar të thonë për vështirësi në leximin e Camajt. Tash ti preke një plagë të gjuhës sonë, një plagë madhore të gjuhës sonë, që kthehem prapë tek ajo që standardi i sotëm duhet hapur, duhet bërë më i hapur që është fillim, duhet thithë të pasuritë e duhet hapur sot. Marrim një gjë. Gjergj Fishtën. Pastaj vim te Camat, te Mjeda, të kusht të duhesh, Ratarshi Pipa. Gjergj Fishta sot duhet pranuar që është pothuajse i pakuptueshëm për brezin e ri. Po, nuk është kështu ndër Mjeda për shembull. Ndër Mjeda, po them, ndër Mjeda ka më të nuk ka lum gjuhën si ai, e ka është më stilist se Fishta, sipas mendimit tim. Mjeda është më stilist, punon e laton fjalën, ai ka po çikosh rimën, ritmin, sonetin, tingëllimin të Mjedën është gjithë. Pra, Fishte e ka lum gjuhën e ti. Por edhe Mjedën, po ta them, edhe Mjedën nuk kuptohet kollaj. E kupton ti, e unë, e kuptohet intelektual, po ta shikosh. A mendoni se këto mos kuptime i zgjidh, i sqaron standardi, se tek e fundit standardi çfarë është? Është për të përdorur në zyrë, dhe kaq dhe pik. Letërsia nuk i respekton më, nuk i bindet më si dikur rregullave të standardit. Sot shkruhet siç autorët duan të shkruajnë. Atëherë edhe lexuesit mund t'i lexojnë dhe mund të njihen edhe me dialektet. Standardi duhet për të bërë tamam i gjuhës shqipe duhet hapur, duke ruajtur bazat e të skrishtes. Nuk është në nderin e një standardi të miratuar që shkrimtari më i madh i periudës kur ka qenë Fishta, i quajtur Homeri Shqiptar, shkrimtari i parë i propozuar për çmimin Nobel, shkrimtari i parë i përkthyer në gjuhë të huaja, është përkthyer Lauta Macis nga Maximilian Lambert si etj. Etj. Sot është i pakuptueshëm. Nuk është në nderin. Edhe diktatorët më të zi në të gjithë botën, gjuhën e tyre përpiqen ta pasurojnë sa më shumë, e bëjnë për interese vetëm, mbase nuk e di, por e pasurojnë. Ne me këtë standard është bërë dhe vazhdojnë të ngulet këmbë që të përjashtojnë gjysma e vlerave të gjuhës shqipe të pasqyrohen për arsye jashtëgjuhësore. E keni fjalën për leksikun apo jo vetëm? E kam për strukturën gramatikore dhe për leksikun. Po. Për të gjitha. Do bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare. Të dashur miq, pak publicitet. Jemi rikthyer në studio të dashur miq, po flasim për librin Gegnishtja e standardizuar. Po flasim me njeriu që e ka përgatitur për shtyp librin Mehmet Elezin. Zoti Elezi, thoni
në libër, në parathënien e këtij libri, libri jo thjesht është përgatitur për ju, është zhgjuar me një parathënie dhe merr një shënim me një sër shënime shtollësishme. Në fund të tij që janë të nevojshme edhe për të kuptuar, edhe për të shpjeguar se si gjërat kanë ndryshuar. Thoni pra në parathënie se para Kongresit të Drejtshkrimit të Standardit bëhet fjalë për 72-shin, një numër autorësh shqiptar shkruanin në gjegnisht dhe i referoheni Dragos Iliqit, Koljakovës, Fadil Krajës. Madje edhe një libër tuaj në kenë listë botuar në 1970-ën, Zhurmojnë ujvarat, i cili që nga shkruar në gjegnisht më pas, jo, pas standardit, pas miratimet të standardit nuk keni. Guxuar në atë kohë shkruani në gjegnisht, jeni rikthyer më pas. Më bën përshtypje prania e një poeti që shumë i rëndësishëm letërsinë tonë, është Friderik Reshpja. Unë këtë dija që ai pas u shkruar në filleset e ti në standard, sepse poezit që ja lexoj sot dhe që i ka shkruar disa prej tyre pas 90-s, vazhdojnë, i pra janë në standard. Dhe kisha menduar që ai gjithmonë kishte shkruar në standard. Reshpja, kam qenë student, unë kur ka botuar një libër, vëllimin e parë me poezi, me titull Rapsodi Shqiptare. Ka qenë një libër që mua më ka pas pëlqyer jashtë mase, Reshpja është poet i të i dukshëm, është lirik i rrallë, e mbaja gjithmonë me vete dhe dej sa mu grise atë libër e ka pas gjegnisht. Por nuk e mbaja pëse ishte gjegnisht, e mbaja sepse ishte një poezi vezulluse. Sepse është vezulluse, edhe në poezit që nuk janë, edhe ato që janë në standard, vezulluse janë, gjithse si. Po, pikrisht. Pastaj ky, në 90-ën, kur mund të shkruan të ndryshë, ky vazhde me shkruan. Unë mendoj se kjo është zgjidhje çdo shkrimtari, por mendoj se janë dy arsye, se është shoqëtit vetja. Edhe unë kam shkruar atër gjegnisht dhe unë sot asnjëherë nuk shkruaj gjegnisht. Po, unë e shoqëtit vetja, për dy arsye. E para, krijon njeriu një stereotip në atë dialekt, në atë standard. E dyta, mendoj se mund të humbë lexuesit, ka një çmim tek lexuesi. Për shembull, në librat e mi, unë përdor, si që tashun shkruj tosnisht, në gjuhën standard, që është i bazruar mbi tosnishtin, por unë përdor disa forma ose fjalë të gjegnishtës, të cilat, si pas mendimit tim, po mund t'i përthis standardin në mënyrë shkencore, jo mërmuj, dhe pasurojnë standardin për të. Më ka ndodhur që më thonë lexues të mi, më thonë si thonë këse fjalë, si thonë asaj fjalë, që naturisht është krejt normale një fjalë, apo disa dhjetra fjalë mos me i kuptu në një libër. Por duhet të them që disa tremben nga lexuesi, mos po u ik lexuesi dhe e censurojnë vetën nga legjësori. Nuk duhet kështu. Nuk e di nëse nuk duhet kështu. Unë kam një kujtim personal në librari, pa ta bërë një shkrim atëre, e titullova Kujdes Librashitësja. Në atë librari shkoja rregullisht, sepse e kisha dhe afër punës, dhe aty ishte e njëjta librashitëse gjithmonë, e cila duke që ishte shumë e lidhur me librin dhe me leximin, sepse sa që hyja brenda e gjatë duke lexuar diçka. Dhe më mori për dorë dhe më çoi tek rafti për të më treguar një libër të një nobelisteje, të përkthyer në mënyrë të shkëlqyer nga një përkthyes shumë i mirë yni. Dhe më thoshte që ky libër nuk bën, nuk ja vlen ta lexosh. Se shiko dhe hapte fjalën dhe hapte librin dhe ndalonte në një fjalë të caktuar, zilin ajo vetë nuk e kuptonte, sepse ishte një fjalë në një farë mënyre e rrallë, e përdorur pak, por ishte shqip, por ishte shumë e qartë. Pra mund të, edhe nëse kuptimi i fjalës nuk gjendej në mënyrë të përditë, ta tregonte kontekstin, ta shpjegonte të kontekstin. Pra, shkurt, përkthyesi kishte përdorur një shqipe shumë të denjë dhe shumë të pasur. Librashitësja kishte vendosur që jo vetëm ta mos e lexonte për vete, por dhe t'i thoshte të tjerëve që të mos e lexojnë. Atë çfarë do të bërë në një rast të tillë? Situata nuk është aq e thjeshtë. Duhet shkrimtari t'i ofroj lexuesit apo duhet shkrimtari t'i jap një kontribut në favor të gjuhës? Shkrimtari që ndihet shkrimtar vërtet, që është shkrimtar dhe është shkrimtar i sforcuar, por që i derdhen veprat, ai nuk duhet të njohë asnjë kufi gjuhësor. Natyrisht ai modelon vetë gjuhën sipas ligjeve të gjuhës, por unë lexoj Zjaçelën për shembull. Zjaja ka gjuhën shumë pasur. Jashtëzakonisht pasur. Nuk ka të tjerë që thash nuk jam munduar kur të merresh me fjalën, si gjej dot një fjalë të rrallë. Gjuha e zjajit derdhet. Aty ke edhe mua që a keni nevojë dhe ju të kërkoni në fjalor për leximin e zjajit, sepse mua më ndodh shpesh që kam nevojë të kërkoj për fjalët e tij. Kështu që edhe unë ka raste që
që fjalët e tij që edhe është shkrimtar verior në fund ai, domethënë edhe fjalët që përdor ai tralla janë kryesisht veriut. Ka raste që nuk janë, pra shkrimtari që është shkrimtar nuk pyet për këto gjëra. Shkrimtari që është shkrimtar nuk tremet se po ikin lexuesin nëse përdor gjuhë të pasur. A nëse ska art brenda, pastaj ai ka drejt mutre. Më çua tek pyetja ai që kisha në radh tani. Çfarë duhet letërsisë standardi? Ai lipset letërsisë standardi. Qoftë i një dialekti apo qoftë standardi. Çdo gjuhë e ka standardin e vet. Ka një standard ose ka që mund të jenë edhe me dy standarde, që janë paralelisht i lënë. Punë tjetër ajo. Tingëllon si një fjalë kështu përkeqësuese kjo me dy standarde. Po, po, po. Por standardi është i domosdoshëm, është një kod ligjërues, domethënë që gjithë bashkësia, ose si da quajmë ne, gjithë shoqëria që flet atë gjuhë, gjithë kombi të merren vesh, është krejtësisht i domosdoshëm. A e marrin parasysh gjuhëtarët, anëtarët e komisioneve që ngrihen për të hartuar standardet? A e marrin parasysh gjuhën e shkruar? A e marrin parasysh shkrimtarët që kanë ekzistuar deri në atë kohë? A e kanë marrë parasysh shkrimtarët fishtën, të themi? Këta që kanë hartuar këtë standard, a i kanë marrë parasysh shkrimtarët që tashmë ishin më të shumë në numër, kur u hartua standardi i miratuar në 72-shin? Kam friksin që në të 72-shit është vepruar në mënyrë të njëanshme shumë. Shumë shkrimtarë janë lënë, nuk janë marrë parasysh, vepra e tyre nuk është marrë parasysh. Por nësa për këtë standardin po, për këtë standardin që kanë botuar në Kosovë, absolutisht kanë marrë parasysh shumë. Por në shofë edhe në fjallor të mdhej që botuar në akademia, nuk marrin parasysh shumë vlera leksikografike të gjuhës shqipe që janë gjithandaj. A nuk i din, a nuk duen, a përtojnë, a nuk e di, por është fatkeqësi dhe përjetojmë një kohë kur me këto lëvizje që punojnë shqiptarët. Gjuha e di ku ruhet më shumë, gjithkusht e di që gjuha e Mirfield ruhet në zonat e thella, malore. Dash veriut, dash tjukut. Ruhet në fshat. Mungesës së kontaktit. Pikrisht, në fshat. Edhe doket, edhe gjërat e origjinale, më autentike, ruhen në, edhe vlerat etnografike, ruhen në zonat në zonat e thella, në fshatra. Fshatrat po braktisen, zonat e thella po braktisen, po sumlohen, është shansi i fundit, si thuhet në pararaport e last call, është shansi i fundit për t'i mbledhur për të treguar një kujdes. Për fatkeq nuk shohasim, nuk po shoh ndonjë kujdes, ka qenë një komision gjoja për mblidhje një komision ndër akademikë dhe asgjë të qartë nuk është. Në fakt të vjen keq sepse është mbledhur folklori, është shkuar deri në zonat e thella për të mbledhur folklorin. Po. Muzikën, këngët, veglat muzikore, objekte përdorimi. Po. Gjuha, me sa duket, mungon një muze për të futur fjallën, ashtu si që mund të futet një vegël muzikore. Ka një gjë, ne shqiptarët, kemi e vetë një gjë që na identifikon ne si kombë, si shqiptarë, është gjuha shqipe. Nuk është gjaku, se mund të është gjaku, zvjen kush me të batin, a dënën. Po, për shemb ke popujt azam Zvic, zviceran flasin 3-4 gjuhë. Ata nuk identifikojnë gjuhën si zviceran, por identifikojnë shteti i përbashkët, tradita e përbashkët, institucionet e përbashkëta që kanë për qindra vjeç. Ne jemi shpërndarë në 4-5 shtete. Nuk kemi institucionet e përbashkëta, nuk kemi tradita të përbashkëta për arsye. Akoma më rëndësishme po, bëhet lidhja me gjuhën. Ne vetëm gjuhën, në qoftë se nesër nuk do flisë shqip dikush, nuk të njeh kush për shqiptar. Shif këto zonat fqinj që kemi në, domethënë që janë në shtetet fqinj, ato zona që kanë qenë dikur shqiptare dhe janë shpopulluar ose janë asimiluar, nuk një kush për shqiptar. Pra, nëse duam të mendojmë për atë që quhet gjeni shqiptar, raca shqiptare në kuptimin e mirë, duhet të mendojmë për gjuhën shqipe. Pa gjuhë shqipe s'ka shqiptar. Për fat keq për gjuhën shqipe nuk mendohet. Dua të bëjmë një ndalesë tek një detaj konkret sepse është një problem që ekziston, sikurse shumë të tjera gjanë për cilat folëm, por kjo është një detaj konkret tek mënyra se si shkruan emrat e huaj. Sot në botimet, sidomos në përkthimet, ne shohim variante të ndryshme. Herë zgjidhet që emrat të shkruhen siç lexohen, herë zgjidhet që emrat të shkruhen siç shkruhen, e nganjëherë duke përdorur atë vizën që e ndërlikon në fakt leximin, e ndërlikon shumë. Këtu ishte një problem i zgjidhur, më duk mua. Në kapitullin C të ndryshme, thuhet që është zëri për emrat e përveçëm e të huaj, thuhet, emrat e përveçëm të huaj, ose mirë të them, emnat e përveçëm të huaj, në një pjesë të madhe shkruhen si mbas shqiptimit që kanë
në gjuhën nga e cila janë marrë. Pra është parimi fonetik. Për herën e parë kur përdoren, në klapa vihet shkrimi sipas emri sipas ortografisë origjinale. Për shembull, Byron në klapa Byron, Goethe në klapa Goethe. E kështu me rall. Kjo ndodh për tekstet e përgjithshme për letërsinë. Në studimet, në punime shkencore, emrat e përveçëm, jam gjithmonë duke cituar librin, shkruhen sipas parimit grafik. Në përdorimin e parë në klapa është variante siç lexohet, sepse nganjëherë krijohet edhe një situatë shirake kur shqiptarët duan ta thon emrin siç e lexojnë e shqiptojnë në mënyrë qesharake. Sot që jemi në mënyrë të pa unifikuar, është problemi tek standardi, pra standardi thot parimi fonetik dhe pik, apo pse ne kemi këtë problem dhe a mund ta huazojmë, a mendoni se është arsyeshme që mund të merre sepse mund duket një zgjidhje shumë e mirë? Standardi, si pas mendimit tim, në këtë pik, ka bënë zgjidhje të mangët. Jo të keqe, por të mangët, standardi. Dhe thot? Si pas mendimit tim, gjithnjë. Cila, jo të keqe them, sepse i ka thënë, jemi shqiptarë dhe do i shqiptojmë si që shqiptojnë. Për shemë, do themi Shakespeare dhe jo Shakespeare, të zanë. Do themi George Bush dhe jo George Bush. Këte unë e quaj të drejtë. Ama kjo bën diferencën midis tekstit shkencor dhe tekstit shkencor? Por, kjo ka një tëmet të madhe, tashti, sepse, për shembull, do bësh bibliografinë, bën një studim ti shkencor, dhe tashti, si do e shkruash ti aty Shakespeare, do e shkruash Shakespeare, dhe kur ta lexoj dikush në anglisht, do e lexoj Shakespeare. Po do bësh një kërkim në internet. Po, pra. Dhe nuk të del ai më që të shkruan siç shkruash. Atë mua më duket se propozimi që bëjnë akademikët e Kosovës më duket jashtëzakonisht i sakt. Ne le të shqiptojmë, siç e shqiptojmë vetë, por kur vjen punën punimet shkencore etj, të paktën të vihet në klapa. Të paktën të vihet në klapa. Kurse në tekstet jo shkencore? Po. Në tekstet shkencore, po, duhet, sepse është referenca jo. Ti, nëse bën një botim shkencore, pretendon që ta lexojnë gjithë globin. Dhe lakohet gjithmonë emri huaj. Pikërisht. Pa viz. Se shiko që përbëjnë, ti ke pa që bëhet në shtypin tonë, sot është e mirushme. Jo vetëm që i shkruajnë si që kanë, por edhe, për shembull, thot, deklarata e Putin. Po, jo më zëtë një e Putinit. E kështu me radhë, nuk i lakojnë dhe i shkruajnë, Putin shkruhet edhe në Shqip edhe ashtu, po më erdhi kjo në mend sepse lexova mëngjes. Putin shkruhet edhe në rusisht? Kështu shkruhet eksakt me këtë shkronjë apo? Se kjo ndikohet shumë tek pak çështja tek emrat. Ata kanë cirilikë dhe evropiane. Ata kanë alfabet cirilik, më bën një pyetje, duhet ta mendoj si shkruajnë ata, po në shqiptim mund të ketë ndryshim shumë të vogël. Ka parashikuar ky standard edhe këtë detaj se si shkruhen emrat me alfabetin jo latin? Për mua këta kanë zgjidhur shumë mirë. Dhe mund të merret, se nuk ka nevojë të mendoj. Absolutisht. Në kuadrin e një reformimi të standardit, edhe kjo është një nga çështjet që mund të rishikohet. Por që nuk shoh vullnet me rishikuar. Ka një tokë fjalësh që më duk shumë interesant në libër, ju përdorni termin shqipja post-standard. Po. Çfarë e karakterizon shqipen post-standard? Një mungesë rregulli apo një lloj vetë rregullimi i brendshëm? Kam të dyja janë. Por kam frikë se më shumë është mungesa e rregullit. Sa po folëm për se si shkruajnë gazetarët, këto, pa folë për tjerë, pasaj, si shkruajnë pushtetarët. Ishte njoftimi për rrugën e rinës, i thoshte në sens të kundët, në sens, pa thujmë, zëtë një ndërritim, po pse thua në sens, a je shqiptar? Fjala është, nuk ka nevojë, pse nuk është një fjalë që vjen me një objekt të ri me kompjuterin dhe nuk kemi. Ata duan të tregojnë se din fjalë të huaja, më vjen keq. Më vjen keq. Sens, pse thua sens? Është çuditshme, ndoshta ka ndarshur të tregojnë në fillim këtë gjë, por fjala ka hyrë dhe pas kësht zënë vënd, atëherë çfarë të bëjmë? E ka fituar qytetaria, do thoja unë. Është jo. Qytetaria, a dish mua, qytetaria jepet e merret, është si po të orientuar ti merr për shembull, ti merr gjithë median tonë. Nuk ke një televizion që ka një rubrik gjysore të Mirfield, ku të thirrën gjuhëtarët dhe të flasin. Atëherë jemi në televizionin publik, ku ka një rubrik, një emision për librin dhe po flasim për gjuhën sonë. Po, le t'i lëm kritikën. Faleminderit shumë. E kam për rubrik që janë 2-3 minuta, 4 minuta dhe janë korrente ditës. Për shembull, e kanë francezët një. Në Radio Tirana ekziston një rubrikë e tillë. Unë nuk e ndjek radio, më thënë drejtë se radio, sidomos kur gra makine ndigjohet më shumë, nuk e ndjek. Por unë shoh këto televizionet, di që me sa di unë, mund të kem ndoj pasaksi dhe kërkoj ndjes, po këto televizionet që janë më të shikueshme, më të shikueshme, nuk kanë, gazetat nuk kanë,
këtu. E kanë franceze, televizionet, e kanë edhe italiane të tjerë. E kanë një profesor të njohur që është me humor, bën edhe humor, e kanë 2-3 minuta dhe ka ai merr vetëm një fjalë ose dy fjalë, tregon edhe një gazmore për të, bën pak humor edhe i ngelet i fiksohet si duhet shqiptuar. Ne skemi. Modelet janë në fakt mjafton t'i marrim, problemet ekzistojnë dhe mirësht t'i zgjidhim. Unë nuk kam shumë qejf që të kritikoj kolegët në bibliotekë dhe them se problemi themelor në këtë rast është shkolla. Aty fillon gjithçka. Le ta fillojmë nga ky hapi par, pastaj edhe televizioni ndoshta mund të fillojë të bëj diçka tjetër. E folëm për gjuhën si organizëm i gjallë. Është një shprehje shumë e njohur sot. Ju e keni jeni referuar, pra e keni konzervuar gjuhën si të tillë në paraqitjen e librit tuaj. Dhe në fakt gjuha ka ndryshuar shumë. Gjithmonë ka ndryshuar, e sidomos në këtë kohë që bota është bërë vogël dhe kontaktet dhe rrugët dhe vajtëardhjet janë të hapura. Si qëndron kohës ky libër, ky standardizim i gjegnishtes? Ky, sipas mendimit tim, nëse do dikush do merret me këtë punë, ka nevojë për disa plotësime, për disa gjëra që ata kanë lënë hapur vetë aty, e kam thënë edhe në shënimet unë. Por ky do ishte një udhërrëfyes i mirë për ata që duan të shkruajnë gjegnisht. Duan të gjegnisht, në fakt. Po, pra është i aktualizuar apo jo? Absolutisht, është një lloj në vijat kryesore, sot do të ishte po një lloj. Absolutisht në vijat kryesore qëndron, por ka disa gjëra se ky është hartuar para 60 vjeç sa u bën, edhe sigurisht ka nevojë për disa rishikime për çështje që i kanë lënë hap ose që i lënë më dyshje etj, por që janë nuk janë themelore. Por në vijat themelore, nëse dikush do më shkruaj në gjegnisht, ka bën zgjedhjen e vet, mund ta përdor këtë për bukurinë. Isha në një gjimnaz para pak kohësh për të folur me nxënësit që kishin qejf të shkruanin, ata bën një konkurs dhe njëra prej pjesëmarrësve në konkurs, e në mos gaboj ishte nga zona juaj, diku nga Tropoja, e kishte shkruar tekstin në gjegnisht, ishte gjuha e shtëpisë, ishte gjuha e zemrës, kishte qejf ajo të shkruante kështu. Unë konstatova në fakt në mënyrë intuitive, konstatova që i mungonin disa rregulla, pra më tepër ishte një gjuhë e kapur me vesh se sa e mbështetur. Nuk di aso kohë ta orientoja, i thash vetëm kaj që duhet të kërkosh rregulla, duhet të kërkosh shkrimtar të njohur që e kanë lëvruar gjegnishtën. E tash mund duhet të them që ekziston edhe kjo lloj metode që mund t'i shërbejë asaj dhe kujdo tjetër. Zotë Elezi, ishte kënaqësi që u pata në bibliotekë. Faleminderit shumë për ftesën, kënaqësia ishte ime. Të dashur miq, mbritëm në fund të bibliotekës edhe për sot. Folëm për librin Gjegnishtja e standardizume dhe nisur për këtë libër dhe për gjegnishtën në përgjithësi, për standardizimin e gjegnishtes, por edhe për standardizimin e shqipes. Unë ju falenderoj që na ndoqët dhe ju kujtoj se bashkë do shihemi sërish pas një jave. Deri atëherë, mirupafshim.